Delvina është vetëm 25 minuta larg Sarandës, por në mas qytetarët e zonës thonë se nuk e kanë më mundësinë të pushojnë pranë detit. Lidhemi drejt për drejt me kolegen Angela Lushka, e cila ka folur pikërisht me banorët të zonës atje. Përshëndetje Angela. Që ditë përshëndes. E vërtet, Delvina fizikisht e geografikisht shumë afër me detin, por ekonomikisht janë absolutisht shumë larg pushimeve dhe plazhit. Banorët e Delvinës e kanë thuaj se të pamundur t'i lejojnë vetes disa ditë pushimi gjatë muajve të verës. Kjo e kuptueshme për shkaqet ekonomike. Qyteti i Delvinës mbetet një nga qytetet më të varfra në vend, ku përgjithsisht popullsia atje i përkasin moshës mbi të 50-at, ose kanë burim të ardhurash pensionet, ose ndihmat ekonomike të ardhura këto, cilët sigurojnë një jetesë minimale më shumë për të mbijetuar se sa për t'i lejuar vetes argëtim apo kënaqësi. Kështu që dhe për delvinjotët plazhi është një kosto e madhe. Dhe një pjesë e mirë e banorëve thonë se dhe të njësen për të pushuar brenda një dite me autobus, të marrin çadra dhe termus me vete, dhe kjo për ata është një kosto e papërballueshme. Madje një pjesë e banorëve atje tregojnë se kanë deri në 20 vite pa shkuar për të pushuar pranë plazhit për shkaqet ekonomike. Me nostalgji ata kujtojnë kohët kur të gjithë kishin mundësinë për të shkuar për të pushuar pranë detit, por tani më duket kohë e shkuar dhe nuk i kanë mundësi të tilla. Të rinjtë e Delvinës, ata pak që kanë mbetur muajt e verës, i shfrytëzojnë për të gjetur një punë sezonale dhe jo për të pushuar, ndërsa pjesa tjetër duhet të mendojë se si do të mbijetoj me paratë të pamjaftueshme të cilat kanë në duart e tyre. Kështu që për të pushuar mbetet shumë e largët dhe pamendueshme për qytetarët e Delvinës. Ndjekim reagimin e tyre. Faleminderit Angela. Juve keni pasur mundësi të pushoni, keni shkuar, Saranda është shumë afër. Saranda është afër, por është larg për ne. Në çfarë kuptimi? Ekonomik. A ka mundësi delvinjotët, Saranda është shumë afër, plazhi është shumë afër aty. A ka mundësi ekonomike të shkojnë? Një pjesë po, një pjesë jo. Përse? Unë jam dy pensionistë. Bërë para i kja bërë shumë shpesh në Saranda. Tani, o do vete të rria ndej se nuk përbaldoj do transport. Në bështirë. Në do qëmë, ajë që i bështirë në qëmë. Biletat janë shumë të shpejta. Të ardhurat këtu janë shumë të ulta. Shumë bështirë. Ekonomia është e rënuar, dije. Juve vetë kemi shkuar në Sarandë këtë vitë? Ne shkojmë, jo këtë vitë jo. Nuk ka mundur të drejta. Të sfidere sani. Ku të vetë, një sezon bënë 15.000 lek, a 20.000 lek, se sa bënë. Po rruga lartë e poshtë, dhe veshë dhe vishë, do një 30.000 lek, se pak të minimalja. Po për të ngërë në përvinë, në ashtë ashtë dhe më domatë.